Dhe me rikëthyrë në studio, më është bashkuar analisti mentor në Azarko, në Azarko Mirëmbrëma, për të komentuar këtë herë zhvillimet që vjen nga politika. Dhe duat anis në fakt me zhvillimet nga e djathta. Nga vizita në Shtetet e Bashkuara të Amerikës e gazment Bardit, të pjesmarja e ti në mëngjesin e lutjeve që unë bajt atje, edhe për të parë të gjithë. Në fakt nuk është që ka ndryshuar situata shumë në Tiranë, është e njëjta. Berisha është i izoluar në shtëpi, Noka flet si organizator, madje ishte ulur dhe në karigën e Berishës nga Selia, Bardi, si që thamë, u thonë drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës, nga ku derën e ka të hapur, si që thamë, që ndërkohë që e dim që Berisha nuk mundet për shkak të non gratës. Është duke fituar teren brënda foltores gazment Bardi? Zdo thoja brënda foltores. Ka një parim universal në marrëdhëniet njerëzore që kur zihen dy vet fiton një tret. Pra, nga përplasja Berisha Basha mund të fitoj Bardhi. Ose ky është qëllimi i tij, që ai të fitoj nga kjo përplasje. Ai dikur ka qenë një besnik i Bashës, madje në raport me Berishën ka qenë më kritik edhe se sa vetë Basha, ka guxuar të përfshihet edhe në sulme ndaj familjes së Berishës, dhe që nuk e ka bërë Basha, dhe sot mbrapa ti ka një numër më të madh deputetësh se sa ka vetë Berisha. Nazar, për kemi një problem me mikrofonin. Nëse regjia na ndihmon me vetëm pak sekonda shkëputje dhe rikthehemi me Nazarkon sa ta sistemojmë dhe këtë problem. Mirë, jemi gati tani. Mentor, besoj që mikrofoni është në rregull. Çfarë po ndodh me Partinë Demokratike? Po thej që kur zihen dy, është ai i tretë që fiton. Është ky rasti i Bardhit? Po, është një parim në marrëdhënie njerëzore që me gjas vlen edhe për politikën që kur zihen dy vet fiton një i tretë. Pra në sherrin Berisha Basha, Bardhi po tenton që të fitoj kuota i favorizuar dhe në fakti që ai udhëheq apo kryeson apo me ta tashohet një numër më i madh deputetësh edhe sa ai që identifikohet me Berishën, apo asa i që identifikohet me Bashën, dhe në këtë kuptim, pas një periude para prake ku e ka qenë besnik i Bashës, sulmues agresiv dhe i vetë Berishës, dhe i familjet Berisha, ai tani po tenton të kultivoj identitetin e vetë. Kjo vizit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës po i shërben pra për të afirmuar protagonizmin e ti politik brënda të djathës, brënda Partisë Demokratike, po natyrisht po i shërbem vetë Shtetet Bashkuara të Amerikës t'ia thonë në vetë parë ato mesazhe që Bardhi po i merë edhe nga ambasada e Shtetet Bashkuara të Amerikës. Cilat janë këto mesazhe? Mos bashkëpuno me Berishën dhe tento që ti jesh bashkëpunues për reformën zgjedhore apo për gjithë temat e tjera që... Po, kë po bën nga këto të dyja Bardhi? Po le të presim kur ai të kthehet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Natyrisht ai ka një rrugë të vështirë midis një lloj si rruga e Odiseut midis Shiles dhe Karides, do midis dy ngushtica në cilat ai mund të thithet nga fuqia politike qoftë e Berishës, qoftë e Bashës. Dhe unë duhet të shpresoj që mesazhet që ai ka marrë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, më i pari ishte ai që ishte nga takimi me Escobarin. Escobari detyroi në një farë mënyrë me arrogancë që delegacionet që do të atakonin atë qoftë nga PD-ja, qoftë nga PS-ja, të ishin bashk, pra i detyroi që të bashkoheshin, unë kam nga informacionet nga burimet të brendshme. Mesazhet pra që vijnë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të bashkëpunuar, për të rritur stabilitetin e Shqipërisë në kushtet kur Ballkani është një nga ato objektivat e arshëm potencial të Rusis pas Ukrajinës, ky mesazh i parë, dhe po ashtu një mesazh i dytë, në cilën ai ka shumë të qartë që me Berishën nuk mund të jetë deri në fund. Mund të jetë tani, por jo deri në fund, sepse këtë ai e di fare mirë që nuk mund të bashkëpunoj me një non grata të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Besoj këto dy mesazhe kryesore do ta ndihmojnë atë që të fitojë qartësi për kundrejt atyre që janë sfidat e arshme, reforma zgjedhore më e para. Është Bardhi e ardhmja, po themi, e së djathtës, nisur edhe nga
ata deputet të shumë të cilët nuk e duan Lulzim Bashën, se thonë që është një humbës repetitiv, por nga krau tjetër, ka dhe të tjerë deputet të cilët janë brenda grupimit të Bardhit dhe të Berishës, por që thonë, por edhe aleatët, dëgjuam Agron Duken vetëm pak më herë që thotë, s'mund të jetë Berisha e ardhme. Edhe për shkak të statusit të nën gratës, por edhe se e quajnë një cikël të mbyllur. Pra Berisha nuk mund të jetë lideri i opozitës. Përfiton sërish Bardhi këtu? Bardhi është i favorizuar, si që thatë ju, me shumë të drejtë edhe nga kreditet apo nga kredencialet që japin partitë aleate. Pra ato e shohin Bardhin si një figur unifikuese në një grupim të përkohshëm të së djathtës, që ata e quajnë federata apo një formë tjetër, sepse ai duket sikur bashkon më shumë se sa Basha dhe sigurisht shumë më shumë se sa Berisha. Mi po, kjo është e vërtet që Bardhi mund të jetë një figurë bashkuese nëse e shikon nga këndvështrimi ngushtësisht politik, po nga këndvështrimi ngushtësisht, që është plan tjetër, elektoral, atë kjo është një diskutim tjetër, a është Bardhi një figurë që ka, që ushtron tërheqje elektorale të këtë djatha, kjo është me pikpytje. Unë nuk e shoh, nuk e shoh kështu, ndonëse Bardhi ka arritur që të kultivoj një protagonizm, një identitet, i cili është i ndryshëm nga i Berishës. Ai nuk është dorëzuar për balë kërkesa që vinë nga kati 8 apo nga njerëzit e Berishës që ta zëmë në mardhënet me Bashkimin Evropian, ta paraqes rastin Berisha si një përndjekje e Ramës. Ai nuk ka rëshkitur pra që të shndrohet një vegël e Berishës në planin ndërkombëtar. Po ashtu mesazhet që ai me siguri ka marrë Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk e, i ka shërbyer që ai qartësohet se ku rrahin, ku tentojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë pres pra që ai të demonstrojë pjekuri, por nuk jam i sigurt nëse ai është elektoralisht tërheqës. Pra, nëse ai ka sharmin... Nëse prodhon vota, po thënë. Nëse prodhon vota, eksaktësisht. Pra, e dyshoj atë. Dhe më thënë që Bardhi është dikush që funksionon elektoralisht. Mirë, për të marrë me radhë ndërkohë, për të vazhduar me radhën e zhvillimeve, duhet të kaloj pak të mbledhja e këshillit bashkiak që është mbajtur ditën e djeshme. Edhe atje janë zhvilluar debate, pra në skenën e vogël lokale, por faktikisht debati aty është më i prekshëm, se ka të bëjë direkt me qytetarët, pra ti e ndjen më afër. Nëse bëhet fjalë për skemën e përkrahjes sociale, pra për ndihmën ekonomike për familjet në nevojë, apo bonusin e qeras, qytetarët normalisht reagojnë më shpejt, se ju vjen direkt si pasoj, le të themi. Kriza opozit, majorant, se tham që vazhdon dhe në këtë skenën e vogël, po zgjerohet tashmë edhe në pushtetin lokal, kë aksion që ka ndërmarë konkretisht grupimi i Bardhit, i Berishës, por opozita në përgjithsi në fakt, se ka edhe nga partia e Liris. Sigurisht, dhe më thënë, të kufizuar nga gama e instrumentave apo armëve politike që përdore në parlament, që janë bilbilat apo ato instrumentat zanor që përdore për të treguar gjoja mosbindjen civile, pjesët e opozitës po tentojnë që të tregojnë dukshmëri në skenën lokale apo në skenën më të madhe tjetër që mbetet që është Këshilli Bashkiak i Tiranës. Dhe natyrisht, aty ndoshta janë pak më të arsyeshëm, sepse aty tregojnë apo shfaqin jo thjesht instrumenta bllokues, po shfaqin edhe pikpamjet e tyre. Kjo është në fakt loja e duhur, loja që do duhet të luante opozita dhe në shkallë kombëtare. Për i të vërtetës, ajo që ka është dramatike në zhvillimet e brendshme të së djathtës apo të gjithë skenës politike, përfundimi më dramatik është ky që më kur socialistët në pushtet kanë një konsum të imagjinueshëm, janë mandatin e tretë, edhe kanë probleme të mëdha, kanë përndjekjen prokuroriale, pra të organet drejtësisë, kanë lodhje nga mbi pushteti, pikërisht atëherë kur opozita duhet të ishte protagoniste, sot ajo është e përçarë. Megjithatë, për fat mirë, në Këshillin Bashkiak të Tiranës, ata kanë një lloj dukshmërie dhe tentojnë të përfaqësojnë një alternativë të ndryshme nga ajo që është e
po themi e Partisë Socialiste. Po ja për shkakun ditën e djeshme nuk kanë marr pjesë fare në votimin, siç e thash, për bonusin e qeras, por edhe për dhënien e ndihmës ekonomike për familjet në nevojë. Dhe siç e tham, këto janë më sensitive, më të prekshme për qytetarët. Pasojat e cilat janë, nëse situata që ne e shohim në parlament bëhet aq e madhe, se nuk bëjnë më pak atje, por jo sa në parlament, fakt. Po nëse bëhet aq e madhe edhe në sallun e Këshillit Bashkiak. Po aty për i vërtetës është një lojtar tjetër politik që është shumë i që është shumë i shkathët dhe që është po themi shumë i qartë politikisht siç është Rioni. Po pra, Velia i foli sot se tha mos fola do djetha, po flas sot. Po pra, edhe Rioni, domethënë edhe e majta brenda Tiranës, që është komuna bashkia më e madhe e Shqipërisë, gjithashtu përfiton nga kjo përçarje. Natyrisht aty megjithatë kemi Partinë e Lirisë, Partinë e Medhës, gjithashtu dhe ajo përpiqet që tregoj një dukshmëri apo një protagonizëm që është i ndryshëm nga ai i partive të tjera, pra i PD-s, i copsave të PD-s apo i aleatëve të saj. Aty Partia e Lirisë tenton të tregoj, pra në nivel Tirane, të tregoj një lloj protagonizmi të ndryshëm nga ai i partive të tjera të opozitës. Mirë, Nazar Kohën duat mbaje edhe për një argument të fundit, një shkëputje të detyruar, publicitare dhe rikthehemi. Jemi rikthyer drejt për drejt në studio, jam sërish me mentor Nazar Kohën. Nazar Kohën, dhe një argument të fundit për sa i përket reformës zgjedhore. Edhe në komisionin e reformës zgjedhore situata vjen të jetë ajo që është. Herë në fundit u tentua sërish të bëjmë mbledhja, nuk e la grupimi i Bardhit, mbledhja kaloi online. Deri tani jemi te pika që vetëm Rendi është miratuar apo agenda e punimeve të këtij komisioni, ndërkohë që jemi shumë afër me periudhën kur mbaron. Ditën e djeshme ka dalë Ilir Anceli Bashi dhe ka thënë, unë zgjedhjet i bëj edhe me ligjin aktual që kemi, sigurisht sërish emigrantët do të mbeten pa votuar. Basha thot, unë vë veton për paketën që unë kam propozuar në tavolinë. Nga krau tjetër, Rama e tha, keni një afat, po sa rritë deri në afat, unë e bëj reformën duke kërkuar vota nga parlamenti. Çështja është, palët e duan në këtë pikë apo nuk e duan reformën zgjedhore? Shko, unë nuk interpretoj dot me me probabilitet lartë suksesi, cilat janë qëllimet e palve, që janë më shumë se sa dy, edhe brenda opozitës si shta, por di të them që në pikpamje kushtetuese, qoftë KQZ-ja, qoftë Partia Socialiste, që është Partia Shumicës, janë brenda parametrave të saj, parametrave të kushtetutës, nëse i zhvillojnë këto zgjedhje, thjesht dhe vetëm në zbatim të kodit ekzistues zgjedhor, sepse ky është një produkt i një konsensusi ndërpartiak dhe përpasoj pra ka votat edhe të pozitës dhe të opozitës. Në qoftë se palët opozitare nuk arrin do të gjejë një konsensus minimal të apo një emërues minimal të përbashkët për të çuar përpara propozimin e tyre, atëherë shumica është brenda drejtës vetë me i kërkuar KQZ-s që të vazhdoj me kodin zgjedhor të mëparshëm. Natyrisht, Odiri ka rekomenduar diçka tjetër, ka rekomenduar korrigjime, por këto janë të pamundura në kushtet ekzistuese. Dhe siç kemi patur rastin që themi, ka një standard që është standardi kushtetues. Dhe standardi kushtetues për respektohet nga KQZ-ja apo nga Partia Socialiste në momentin kur Partia Socialiste arrin të edhe ta ndryshoi kodin zgjedhor me një shumicë kushtetuese në përputhje pra me këtë kuadër kushtetues. Ka një standard tjetër që standardi politik. Çdo ndryshim në kodin zgjedhor duhet me konsensus e gjitha palëve. Apo si thot Bashkia Perëndimore që duhet një kod sa më gjithë përfshirës. Nëse palët opozitar nuk bien dakord, atëherë PS-ja është brenda detyrimit brenda të drejtës vetë që me... Ajo që tha Rama, që unë kam një qeveri për drejtuar do bëj zgjedhje. Dhe ky është një kod zgjedhor i cili favorizon në fakt dy partit e mëdha dhe aq më shumë Partinë Socialiste. Kështu që mund të biem në ato rrethana pra që vazhdojmë të votojmë me të njëjtin kod. Dhe është një kod që për hir të vërtetës është reakcionar në gjykimin tim, pse
sepse kod që cili nuk lejon, nuk mundson hyrjen në skenën politike të forcave të reja. Pra të forcave të reja, si që mund të nisma thurje, apo nisma e lapajt, e tjera, tjera. Pra është një kod reakcionar që e mban skenën politike të kontroluar vetëm nga dy partit e mëdha. Dhe këtu është në fakt gjithë loja që përbën palit opozitare. Duhen të jenë ato që të thonë fjallën e fundit. Basha do të thonë fjallën e vetë, Berisha do të fjallën e vetë. Kur zien pra dy pal, fitone të reta që është Partia Socialiste. Nazarko, faleminderit që ishe me mua. Edhe unë faleminderit për mundësinë.